Rreth 300 qytetarë të përzjedhur në Tiranë, Dibër dhe Përmet kanë marrë pjesë në një projekt pilot ku për 4 muaj me radhë kanë kryer pagesa të shpejta elektronike nëpërmjet telefonit të tyre, duke skanuar kodin QR të gjeneruar nga sistemi fiskalizimit. Më herët këtë vit, Ministria e Shtetit për Sipërmarrjen dhe Klimën e Biznesit, Delina Ibrahimaj, theksoi se lançimi I projektit pilot për mundësimin e pagesave të shpejta në ekonominë shqiptare është një hap transformues që vendi ynë po ndërmerr për të modernizuar shërbimet tona financiare. Zbatimi një sistemi të tillë pritet që të nxjisë më tepër pagesa elektronike midis qytetarëve dhe bizneseve, duke sjellë një reduktim të parasë fizike dhe duke kontribuar në formalizimin e ekonomisë në tërësi. Zëvendës drejtoresha e Departamentit të Sistemeve të Pagesave, Kontabilitetit dhe Financës në Bankën e Shqipërisë, Valentina Semi, ka shpjeguar më gjerë se si do të funksionoj ky sistemi I ri për pagesat e shpejta. Digitalizimi në kohët tona po bëhet gjithmonë më evident. Në këtë kuadër, impakti kryesor I këtij digitalizimi po ndodh në fushën e sistemeve të pagesave dhe Banka e Shqipërisë me qëllim që të adresoj problematika që ka pasur tregu në lidhje me përfshirjen financiare dhe përdorimin e lartë të keshit, ka hartuar dhe ka implementuar një strategji kombëtare për pagesat në vlerë të vogël. Në këtë kuadër ka ndërmarrë një sër nisash. Unë nuk dua t'i përmend se janë thënë gjërësisht si ligji për shërbimet e pagesa, ligji për llogarinë bazike, krijimi I AIPS-eurus, operacionalizimi open banking. Në kuadër dhe në vijimësit të gjithë këtyre masave, ne aktualisht jemi duke punuar për krijimin e një sistemi të pagesave të shpejta që do jetë materializimi I tërësisë së këtyre masave për ta digitalizuar sektorin e pagesave. Dhe mendojmë që do japi një zhvillim të menjëhershëm në pjesën e pagesave elektronike në ekonominë shqiptare. Krahas kësaj nisme, ne jemi duke punuar edhe për zhvillimin e mëtejshëm të sistemeve aktualit të pagesave, pra jemi duke implementuar një standard komunikimi shumë bashkohor që po bëhet I përdorshëm nga gjithë vendet në nivel global dhe do mundësojnë ndërveprimin dhe zhvillimin e pagesave elektronike. Aktualisht në projekt pilot që unë përmenda që ka iniciuar qeveria, skanohet QR kodi I fiskalizimit, pra aty janë të dhënat e faturës, mungojnë disa të dhëna aktualisht të cilat ne po I plotësojmë me këtë standardizimin që po bëhet, dhe ti duke e skanuar dhe shtypur butonin, ato kalojnë nëpërmjet sistemeve bankare, në sistemet e pagesave dhe finalizohet transaksioni në tërësinë e saj. Sistemi I pagesave të shpejta është një sistem që funksionon 24 orë dhe çdo ditë të vitit. Pra qytetarët shqiptar aktualisht kur duan të kryejnë një pagesë kundrejt një pale tjetër, duhet të shkojnë ose në bankë ose ta iniciojnë nga aplikacionet e bankave deri në orët e operimit të bankave, pra në orën 4. Mëtej nuk mund të kryen transakcione elektronike midis njëri tjetrit brenda të njëjtës dite, ajo mund të bëhet ditën tjetër. Alternativa tjetër është pagesat me kartë. Pagesat me kartë aktualisht në Shqipëri konsiderohen të shtrenjta nga pikpamja e tregtarit. Pra për një transakcion që një qytetar kryen në POS, tregtarit I mban mesatarisht 2% të transakcionit që është goxha e konsiderueshme. Në këtë kuadër sistemi I pagesave me pagesave të shpejta krijon një kanal të ri, një kanal të ri që është më efikas dhe shumë më I lirë edhe për tregtarët, edhe për konsumatorët. Pra duke përdorur celularin që thamë, duke skanuar QR kodin dhe duke kaluar ky transaksion në këtë sistem që funksionon 24/7, transaksioni finalizohet brenda disa sekondave. Pra ne do kemi një ekonomi shumë më të gjallë në lëvizjen e fondeve dhe më efikase. Pasi kostot që do kenë nga përdorimi këtyre instrumentave do jetë shumë më I ulët dhe do i facilitoj formalizimin e ekonomisë, përfshirjen financiare, të gjithë këto synime që ne kemi pasur ndër vite për t'i adresuar. Dua të theksoj se një sistemi tillë në vlerësimin ton do të ketë një ndikim të drejtë për drejtë në masat që po merr qeveria për formalizimin e ekonomisë. Po pse ne po shkojmë tek tips kloni? Ne që në fillesa tona, kure kemi ideuar si projekt për pagesat e shpejta, kemi synuar një ndërveprim me bashkinë në Europian.
kemi pasur komunikime të vazhdueshme me ECB-n që vetë si shqiptar të arsyeshim në tips, atëherë nuk ishte e mundur. Më pas u përfshim në një projekt rajonal të Ballkanit Perëndimor ku diskutua sërish zhvillimi I një sistemi të tillë I cili do ndërvepronte me fondet e Bashkimit Evropian dhe potencialisht do krijonte një ndërlidhje me në fondet e Ballkanit Perëndimor, ndërlidhje edhe me Bashkimin Evropian. Dhe pas shumë diskutime me Bankën Qendrore Europiane, Bankën Botërore, Bankat Qendrore të Ballkanit Perëndimor dhe Bankën e Italisë konkluduam që kjo është mënyra më e mirë. Pra ne zhvillojmë tregun vendas dhe krijojmë potencial që të kemi ndërveprimsi nëpërmjet vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe të lidhemi edhe me Bashkimin Evropian me tipsin potencialisht në të ardhmen. Do jo ofrojnë bankat dhe jo bankat që do futen në këtë sistem, do jo ofrojnë një mundësi që ai të gjenerojë QR kodi që do skanojë nga qytetari. Pra, është një mënyrë shumë e thjeshtë që nëpërmjet celularit të gjenerohet një QR kod edhe nga një tregtar që mund të jetë në rrugë. Pra, është ideuar e tillë që të jetë sa më lehtësisht e përdorueshme dhe të eliminojmë problematikat që ne sot kemi me postë. Pra, ne shkojmë në vende të ndryshme dhe shohim që ata ose nuk kanë postë fare ose edhe kur e kanë nuk e përdorin për arsye të kostove që mund të ketë. Një instrument totalisht ndryshe nga kartat dhe do jetë shumë më I thjeshtë dhe më I konsoliduar. Pra aktualisht kur bëhet një transakcion me karta, neve kemi Visa, karta Visa dhe Mastercard. Nëse unë kam kartën Visa dhe ti e ke Mastercard, transakcioni shkon nga banka ime tek Visa, tek procesori, tek Visa, tek Mastercard dhe procesori bankësit dhe në bank. Pra kalon 5 halka që sigurisht kushtojnë. Në këto kushte do jenë vetëm 2 banka dhe një sistem në mes që do finalizoj të gjithë këtë transakcion. Antarësimi në SEPA ne në ndërlidh me vëndet e bashkimit e Europian për të kërë transakcionin në euro, kurse tipsi është infrastruktura vëndasi që në faciliton, me gjitha to ato të dyja ndërlidhen.